Ndërkohë, Olsi, duke parë nga jashtë, mund të themi, duke parë jo më tashmë si një protagonist, çfarë nuk shkoi, nëse mund ta themi kështu, apo çfarë note mund të japim kësaj ndeshje? Profesor Mërgjyshi përmendi padyshim formacione që deri diku ta ndruara nga trajneri Olgjës Shej, po ashtu dhe tek skuadra e Partizanit. Ndërkohë, si ke pasur, mund të themi, rezultatet në gjithë përballjet në derbi? Po kanë, me thënë drejtën, kanë ndryshuar dhe pak koha ku kam qenë te Tirana. Tani Tirana është më shëndosh, është më fort, është më e bukur. Ndërsa në periudhën ku kam qenë te Tirana ka pas shumë probleme të gjitha llojeve. Këtë derbi unë e pash me kureshtje, sepse ishte një ndeshje që të gjithë po ishin të interesuar ta shihnin dhe ishte një derbi shumë e bukur, që i përmbushit të gjithë pritshmëritë e tifozëve dhe sportdashëve. Pash ishte një Tiranë e cunguar, ishte një Tiranë me shumë mungesa, por për asnjë moment nuk e uli shpirtin e garës. Dhe shihja që Partizani e kishte presionin dhe që duhet fitonte dhe që nuk e shfrytëzoi këtë mundësi. Tirana normalisht dha më të mirën dhe besoj se barazimi ishte rezultati më i drejtë. Okay.